vendosëm, ata si refugjat I kanë morë, për mes komunës Malisheves, në për Auvec, kanë botë dy ditë e dy netë rrugë, deri sa kanë kalu kufirin. Në kufi, ja kanë morë dokumentacionet kaj forcat sërbe, edhe I kanë zhvendosë, këta kanë kalu pa dokument. Kur kanë kalu në Kuks, kanë qëndru një natë të një familje e yllit, që e përshëndes shumë, edhe pse nuk e njohë dhe nuk e dim kush ka qenë, vetëm baba ma ka tregu emrin e krye familjare që ka qenë yllit. E përshëndes në qovë se do të mbonë menë. Pastaj prej aty kanë ardhë kamion, I kanë morë, kamion të ushtrijës I kanë morë për mi zhvendosë nga Kuksi, mi prunë në Tiranë ose në qendra. Në qytetet të ndryshme. Po, në qytetet të ndryshme, për shkak në bigarkesës refugjatëve Kuksi, është dashte lirë. Gjatë rrugës ka qenë atëherë rruga jo autostrada që është tash rruga kombit, po ka qenë I vështërsi jashtëzakonisht, kamioni ka qenë I mbulur, me ato kushte edhe ata që kanë mujtë mi zhvendosë, kanë ardhë në sallën e sportit Aslan Rusi. Po. Nga aty kanë qëndru një pjesë shumë të vogël të kohës edhe I kanë dërgu në Librasht. Në Librasht? Në Librasht. Në cilën familje? Në Librasht I kanë dërgu në një kamp. A. I kanë dërgu në kamp. Vjen zotri Fatmiri, vjen edhe kanë dëgju që kanë ardhë refugjat në Librasht dhe thot, unë kam mundësi, thot, ti marë, thot, 3-4 antarësa, edhe ata I kishin kushtet ekonomike të vështirë. Normal, se cili si pas mundësive. Se cili si pas mundësive, dhe. Edhe patmirësie e familje sime që kanë qenë këta 5 antarë. Edhe I merë, edhe I dërgon të familja vetë. Ardit, atë shumë ka folë baba për atë familje, jo vetëm për familje, për lagje, po për atë fshatë, sa që baba im ka qenë, po thua e se si kry plak I fshatë I dorsë. Gjdo të mire, gjdo të keshë, prej asaj ditës që kanë shku, deri me datën 16 qëshor, baba im asniherë nuk ka hongër buk në sofrën me familje gjithmonë që ka qenë musafir. Jo vetëm babaj, po edhe pjestar tjetë familjes do thotë kanë kalu një ko të jashtëzakonshme. Sa ko kanë ndëjtur atje? Po diku 10 deri, ose 10, 15 prilli, deri me 16 qëshor të 99-ës. Do me thënë gati 2 muaj? Kanë qëndru. Edhe më shumë. Po, 2 muaj kanë qëndru atëne. Dhe në gjatë, pse thua 16 qershor? Çfarë ndodhi në 16 qershor? Me 13 qershor e çlirum Suareken para se të hynë forcat NATO-s, edhe me 14 qershor, së bashku me disa ushtar ose bashk fshatar të mi, vendosëm të kalojmë kufirin të gjejmë familjet, sepse brenga mama edhe ishte familja. Në mbrëmje të 14 qershorit kalum në Kuks. Kufir. Nga Kuksi shkum në fshatin Bicaj, të nesërmen, me 15 qershor, murëm autobuzin për Tiranë. Doshta me lidh këtë ngjarje se që ato 100 morë ka që mi dha baba, mu gjedhen për rrugën me shku deri të familja. Dhe I gjete ku, ose qëfar mendoje ti, ti e dje që ata ishin në një kampë? Unë mendoja që ata ishin në një kamp, e mendoja që gjendja e tyre është shumë e vështirë si në aspektin fizik, ashtu edhe psikologjik. Pra ti nuk e dije fare që ata... Nuk e dija fare. Kalonin kaq mirë me familjet shqiptare, mikpritjen, të gjitha, ti thoshe, ata janë në një kamp dhe duhet I marrë me vrap të çojnë në Kosovë. Me datën 16 qershor nisna për Librasht. Shkojnë Librasht nga aty në kamp të refugjatëve e takojnë një vajzë nga Prizreni që shpërndan të ndihma. Në moment që I tregova për babën tem, aty ajo rrëthinë e një kekej. Edhe morë më dërgoj në dorëz të lokali I Dajes Jakub, që është I ftuar sot. Tani më thoj pak momentin e parë kur pe njerëzit e shtëpisë. Edhe nga aty, njerëzit e shtëpisë ishin shtëpia më afër, po ngjitëm përpjet kur e shoh nonën, kunotën edhe motrën në borë. Me një tavolinë aty, duke qëndru, Artit, nuk kam shpreje që muj mu shprej se si e kam di vetit. Që lirimi vendit ishke diqka jashtë zakonshme, kur e posh familjen, mu duk diqka e pa imaginushme. Po, kur të panë ato ty? Edhe ata nuk kanë besu që jam gjallë. Nuk e besuar, nuk e besonin. Jo. Sa do që më përqafoj kenona, prap më nalë këmë këqyrë këmë mësë jam I dëmtu nëse I plagosën në luft. Edhe babaj im, me gjithë lojnë, e ndjerë ishin Librasht, kishin shku në qytet për me morë diqka. Edhe erdhen ata, u qmallëm shumë, po une... Po pse I more me vrapë?
i mora me vrapse me djalin e gjagjajt, vendosëm, ajtë të gjendë diqka prej automjeteve që ne të kthehim në Kosovë. Që ishke dëshira jazë, nuk e kuptojsh na une mirësien, bujarien, mikpritjen që ka kalu familja ime, po unë dëshna sa me vrapë, me shku me morë familjen, me orë në Tiron, me djallin e gjagjajt, edhe më këthy në Kosovë. Edhe i more. Edhe... Unë di që ata të janë lutur, ri, more, ri, son, të këshu, po ti, jo, e janë i urgjen në Kosovë. Baba im i ka folë për mua, edhe nuk ka pas informacion ardit, edhe ata u gëzun jërzakonisht shumë që erda unë shnoshë mirë. Jo vetëm familja im, po dhe familja cënë, ka qenë e strehun familja im atë. Qërë, qërë. Di jërzakonisht, u të bunë gjithë lagja me fmi, me kalama, me gjithë u të bunë atë. Po, në ndoshta zote ardit edhe kur del njeri prej luftës e ka dhe pakat nga kesen psikologjike, gjithmonë ishëm do thotë, dëgaqëm për nëjë veprim të armikut edhe nuk ishëm, do të socializu, ishëm gjithmonë pak me droj. Mu lutën shumë. Unë e thash, e kemi lonë me djalin e agjës që nisëm për Kosovë. E more familje. Me lutë nësë në kanë përsi allartit. Atë panorom gjithmonë e kam parasyshëm.